1988 në Tivar, prej babës Ismet Hoxha dhe nanës Hajrie e lindur Rexhoviç dhe Albana Kurti e lindur me 7.5.1991 në Chicago, prej babës Agim Kurtoviç dhe nanës Havo e lindur Paleviç. Tashti do t'ju njoftoj shkurtimisht me disa detyra të burrit dhe të gruas. Të drejtat dhe detyrat e bashkëshortëve. Neni 39. Bashkëshortët janë të barabartë në martesë. Neni 40. Bashkëshortët kanë për detyrë të jenë njëri tjetrit besnik, të ndihmojnë njëri tjetrin, të respektojnë njëri tjetrin, të zhvillojnë dhe të ruajnë marrëdhëniet harmonike bashkëshortore dhe familjare. Neni 41. Me rastin e kurorëzimit, bashkëshortët mund të merren vesh. Nën 1, që secili të ruajë mbiemrin e vet. Nën 2, që si mbiemër të përbashkët të marrin mbiemrin e njërit prej tyre. Nën 3, që si mbiemër të përbashkët të marrin të dy mbiemrat e tyre. Nën 4, që vetëm njëri prej tyre mbiemrit të vet t'ia shtojë edhe mbiemrin tjetër të bashkëshortit ose të bashkëshortes. Neni 42. Bashkëshortët me marrëveshje caktojnë vendin e banimit. Neni 43. Bashkëshortët janë të pavarur në zgjedhjen e punës e të profesionit. Neni 44. Bashkëshortët me marrëveshje vendosin për rritjen e fëmijëve të përbashkët dhe për atë se si do të rregullojnë marrëdhëniet dhe të kryejnë punët që i përkasin jetës bashkëshortore, gjegjësisht bashkësisë familjare. Këto janë shkurtimisht disa nga detyrat e burrit dhe të gruas. Kemi edhe dy deklarata. Albana Kurti, a merrni për burrë vullnetarisht Shkëlqimin Hoxha? Për mbiemrin jena marrë vesh, mbiemri tuj Kurti, doni me ia shtu mbiemrin Hoxha, domethënë Kurti Hoxha. Shkëlqim Hoxha, a e merrni për gru vullnetarisht Albanën Kurti? Po. Albana? Albana, mos me shkru Kurti, Bis, Hoxha. Një shikim do. Qira pra. Alban. Po e pak kryqe, se do me të fotografu, ma e fotograf. Shkëlqim. Të në një. Se ti burrëm këtu, e? E më ma vetë ku e. I ka të pak. A ke majtë lavë? Po, po, e kam. A ke kry? Po, është shpejt. Ku ma resh, po Të më ndësh. Të shikoj po. Lena. Kumar. Në oficio, na? Ose Milla, si du. Ku po? Viz Milla, po. Mundesh. Thjesht po shkrim. Të shqeshën kollaj këtë, se pa krytë. Shkrim po. Në emër të Komunës së Ulqinit, delegatit dhe vetes, deklaroj që kurora në mes të Shkëlqimit Hoxha dhe Albanës Kurti është e lidhur. Ju qoftë për hajr, inshallah plakë të hajr. Tash edhe ju Kumar. Edhe nuse. Edhe nuse, nuse. Ja ke nuse. Nuse. Nuse, nuse në ne t'ja lule. Ashtu, bravo. Alo, fotografi një herë. Nuse. Nënë një herë. Dim, vazhdoj ma ike. Vazhdoj ma ike. Edhe të në lule. Se i që se. Për hajr, sa plakë të bashkë. Hajr, hajr. Për hajr i qoftë. Me hajr jetë. Isme. Kumar, ta i keni ju letrët e njoftimit? Ana, dokumentet e mi? Ndryshe, ndryshe. Shkëlqim, Urdhnoni edhe këtë diplomën. Marrë urime të marrë. Faleminderit të marrë. Inshallah plaken bashkë marrë. Bashkë marrë herë. Hajde.